Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari. Jam Rudina Dervishi. Shumë festive janë gati në muajin gusht të vitit të kaluar për të plotësuar ëndrat e tua për shkollën. Çfarë mund na thuash? Sa është Shqipëria e gatshme për qenë tërheqëse? Është një ditë e madhe për Amerikën. Atmosfera është e papërshkruashme me fjalë. Welcome to VOA. Doja ta filloja këtë intervistë lidhur me raportimet e gazetarëve të saj. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari. Administrata amerikane po e tani një lajm i fundit.